Me rinë përshëndetje, përse ka rënë tashmë kërkesa e presidencës për thirrjen e 16 dëshmitarve? Përshëndetje Ilir, në fakt ka qenë kërkesa e këshilltarit të presidencës zotit Bledar Dervisha, i cili në seancën e sotme ka parashtruar disa prej pikave ku ka përqendruar edhe dy paditë ngritura nga kreu i shtetit sa i takon kalimit të pronësisë së teatrit nga Ministria e Kulturës në atë të bashkisë si dhe kontratën e lidhur për ndërtimin e godinës së re. Në fakt mes kërkesave ka qenë edhe thirrja e dëshmitarëve, kjo që sipas trupës gjykuese nuk është klasifikuar si e përshtatshme apo e nevojshme për zhvillimin e këtij procesi, por nga ana tjetër trupa gjykuese e gjykatës kushtetuese dhe relatoria Fiona Papagjorgji kanë legjitimuar ose kanë parë si të arsyeshme thirrjen e ekspertëve pikërisht nga palët sa i takon çështjes së trashëgimisë kulturore. Në fakt, këto kanë qenë edhe mes kërkesave që ka parashtruar presidenti, rreth 20 kërkesa ku kërkoi dokumentacionet e nevojshme, të cilat shërben pikërisht për dy paditë ngritura atë të kalimit të pronësisë së godinës së teatrit, por edhe ndërtimin e saj që sipas presidentit është ka qenë i paracaktuar dhe nuk është kryer konform ligjeve. Në fakt, ka qenë një seancë e cila ka zgjatur për rreth më shumë se 90 minuta dhe të paktën në dalje si këshilltari i presidencës zoti Dervishaj, por edhe përfaqësuesi i Aleancës së Teatrit Padia, e cilve ishte bashkuar në një çështje dhe është shqyrtuar ditën e sotme, kanë quajtur si një fitore të parë, pasi të paktën nga tre kërkesa që ato kishin parashtruar gjykatës kushtetuese, dy prej tyre janë marrë në konsideratë nga relatoria dhe janë pranuar për të shqyrtuar të paktën në seancën e radhës, e cila është data 15 qershor. Por duke qenë se gjykata kushtetuese ka vendosur edhe dy data të tjera, atë 8 qershor për grumbullimin e provave shtesë, për të cilat presidenca pretendoi se kishin bërritur vetëm ditën e djeshme nga Këshilli i Ministrave dhe nuk kanë patur në dispozicion kohën e nevojshme për t'i shqyrtuar, gjykata e gjykoi si të konsiderohesh me datën 8 maj pikërisht për të bërë grumbullimin e provave shtesë, ndërkohë që data 10 qershor do të jetë për të parashtruar pretendimet lidhur me këto prova shtesë, ndërkohë që data 15 do të jetë ajo kur të paktën pritet një vendim sa i takon kësaj çështje, çështjes së teatrit, një nga çështjet e cila ka trazuar jo pak politikën. Dhe mes tjerave, për këtë arsye ka qenë edhe kërkesa e presidencës për të thirrur në këtë proces edhe 16 të persona me cilve dhe dy senatorë të parlamentit italian, të cilët gjithashtu janë përfshirë në këtë çështje, ndërkohë që nga krau tjetër, Alianca për mbrojtjen e teatrit ka pretenduar dhe ka kërkuar nga gjykata kushtetuese që mes dëshmitarëve të ishte edhe kreu i qeverisë Zoti Rama, por edhe zëvendës kryeministri Erjon Braçe. Por kjo kërkesë është hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese dhe vetmja që është plotësuar, nëse mund ta quajmë, është ajo e grumbullimit të provave shtesë dhe thirrja e ekspertëve nga palët, të cilët do të gjykojnë apo do të japin opinionin e tyre sa i takon trashëgimisë kulturore, klasifikim që është bërë godinës së teatrit. Marin, falenderoj për raportimin, të uroj punë të mbarë.